Rreth 15 hektarë sipërfaqe ullishte u dogjë në lushnje këtë të mërkur pasi një zjarri fuqishëm përfshiu kodrën e Alprenajt. Vatra e zjarrit sipas banorëve të zonës u evidentua rreth orës 5:30 të mëngjesit, ndërsa u përhap me shpejtësi e favorizuar edhe nga era e fortë, duke rrezikuar banesa dhe biznese aty pranë. Por u e shpin, zjarr fiks jashtë gati në dispozicion, 5:30 të mëngjesit. Ka nisur që sipër. Për lokalizimin e flakëve u angazhuan 2000 zjarrfikës e rreth 40 forca të ushtrisë dhe vetë banorët e zonës, të cilët pas disa orëve arritën që ta vënë zjarrin nën kontroll. E gjithë puna u krye me mjete rrethanore pasi terreni ishte i vështirë dhe mungesa e rrugëve e bëri të pamundur ndërhyrjen me mjetet zjarrfikëse. Dyshimet janë se zjarri ishte ndezur qëllimisht nga banorët e zonës, ndaj policia e Lushnjës ka nisur një hetim për të sqaruar motivet dhe rrethanat e zjarrvënies, e cila dogji kurorën e gjelbër të Lushnjës. Ndërkohë një shtëpi e pabanuar u dogjë në Mesopotam të bashkisë Finiq, si pasojë një zjarri të shfaqur gjatë orëve të natës. Mbrëmjen e së martës, një zjarri fuqishëm u regjistrua edhe në Lezhë, duke rrezikuar disa banesa dhe një shkollë 9-vjeçare.